Rruga Tetov Pirog dhe rruga Tetov Jazhin së tashmë vite me radh janë kthyer në rrugë të tmerrshme për vozicit. Pothuajse çdo ditë në këto rrugë regjionale regjistrohen aksidente. Arsyet më të shpeshta për numrin më të madh të aksidenteve në këto rrugë janë mos përshtatja e shpejtësisë me kushtet e rrugëve, gjithsesi vozitja e shpejt, mos respektimi i sinjalistikës rrugore, stërngarkimi i rrugës për shkak të rritjes së fluksit të automjeteve që qarkullojnë në këto rrugë, sidomos në muajt e verës, por edhe për shkak të dëmtimit të rrugëve në shumë pjesë të tyre. Si rezultat në këto rrugë regionale janë regjistruar shumë dalje nga rruga, të cilat jo rallëher janë shqoqruar edhe me rokullisje në automjeteve, ndeshje por ka pasur raste kur kanë pësuar edhe këmpsorët, qiklistët dhe motociklistët. Përveç kësaj, aksidentet në këta periuth kohore kanë dodhur edhe për shkak të veprimeve jo të ndërgjeshme, gjeqësisht të pahishme, si parakalimet jo të regullta, mos mbajtje e distancës dhe të njashme, Sektori për punë të brendshme në Tetov, respektivisht të stacioni për siguri në trafik dhe rrug, në gjështë mujorin e partë të këti viti në rrugët regionale Tetov-Pirok, ka registruar 10 aksidente trafiku, nga të cilat një aksident me një person me lëndime të rënda trupore, 7 aksidente trafiku me 10 persona me lëndime të leta trupore, 2 aksidente trafiku vetëm me dëme materiale, kurse me viktima në njërës nuk janë registruar aksidente trafiku, theksoj zë dhënësi i sektorit për pun të brendshme në Tetov, Fatmir Recepi. Kësisoj rruga regionale Tetov, pirog Gostivar është duke marë Harashin. Kove të fundit, kjo rrugë është bërë e rezikshme dhe fatale për vozitësit. Pika më kritike e kësaj rrugë e kundodhin më shumë aksidente është fshati Recisë dhe Palshishti. Banorët të disa herë kanë kërkuar që të vendosen polisë të shtrirë në ruk me qëllim që të ngadalsohet shpejtësia e levizjes automjeteve në këtë ruk, por dheri më tani autoritetet për gjegjese Ministria e Transportit dhe Lidhjeve nuk ka dhen leje për një gjithë të tilë. Kjo rrugë e cila kalon përmes fshatrave të Tetovës dhe komunës së Bokovines, viteve të fundit është të shëndruar në arenë aksidentesh, të cilat në të shumë të në rasteve janë edhe të pazakonshme.